Lulzim Basha i ka drejtuar një apel të fort prokurorisë të posatshme, duke i kërkuar që të një setimet të pa për atë që a i e qua në afera 400 milion e euro e plehrave. A i tha se spak duhet bëjt dhe tyrën ose prokurorët të dorhiqen. Keni marë miliona nga taksa pagusit shqiptar, taksa pagusit Amerikan, taksa pagusit Europian. Sot është momenti të qojni e të mbroni bukën e gojës fëmjive shqiptar e mos të fshijeni e të flini mbi dhjetra denoncime dhe dosjet korupcionit. I bëjthiri e spakut të njësë dhe njoftoj urgentisht progresin e etimeve për aferën 400 milion të mafjas plerave. Basha akuzoj ashtë për qeverin se parat e bugjetit po i jep në mënyrë korruptive për inceneratorët, duke lënë vëndin dhe i qytetarët të zhyte në varfëri. Parat e taksapagusve pagusve kur më shumë se sot nuk janë domozdoshme për të njëmuar ta taksa ata taksapagus ata njerës që numrojnë kacidhet për të bleri lachet, që shtojnë listat për të marrë ushqimet, që janë kufit e dëshpërimit absolut, që mundje një prind, ku nuk arrinë do të plëcoj nevojat minimale jetike për fmitë. Kreu i opozitës në ditën që hyri në fuqi akti normativ në komunikimin me gazetarët, u paracit me mask dhe i bëri thirje të adoptojnë planin e ti me pespika. Mafia inceneratorve e cila kanë përbërin dhe saj Edi Ramën, Arben Ahmetajn, Erion Veliajn, figurat të krimit organizuar si Klodian Mërtiri me shok, sot vazhdon të marë miliona euro, që duhet të shkonin sot për të paguar minimumin jetik për 100.000 shqiptarë që e humë vendin e punës. Lullzim Basha tha se mjekimi për një person kushton 600.000 lek, nda ja i kërkoj rimbursim për gjdo pacient të prekur nga Covid-19.